Aksident tragjik në Selanik, motori përplas për dekje kalimtarin. Një aksident i rëndë është regjistruar mbrëmjen e mërkurës në Selanik. Një motor ka përplasur një kalimtar, teksa kjo e fundit ishte duke kaluar rrugën. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Vasilis Olgas, ku drejtuesi i motorit, në rrethana ende të paqarta, ka përplasur 68 vjeçaren, e cila mori plagë të shumta dhe u dërgua fillimisht në spital, por fatkeqësisht nuk ka mundur të mbijetojë. Sipas mediave vendase, si pasojë aksidentit, gruaja, identiteti i të cilit ende nuk bëhet me dije, ka psuar dëmtime të rënda në tru. Në vend ngjarje kanë mbërritur një patrull policiesi dhe autoambulanca që e kanë dërguar gruan drejt spitalit, por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, gruaja dha frymën e fundit. Ndërkohë, drejtuesi i motorit është shoqëruar nga policia për veprime të mëtejshme.